Teatrifone, vazhdon të mbetit vajza më e ndjekur nga përputha, dhe interesimi ndjekësve për të, dhe për çdo detaj dhe saj është kohë që i madhë. Subscribe channelin Shqipe që të informoheni me lajme nga showbizi. Në një bisedë të realizuar së fundi me ndjekësit, me shumë pyetjeve ishte një që interesoj që nga ku merë para dhe si jetan, Teatrifone ish konkurente për puzën. Ndjekësi i ka pyetur se ku i merë lekët, qëfar punë bënë, Teja është përgjigju në mënyrë epike. Mbledh u lejnë në Greqi në sezon, zote Logarita ish shkruan ish konkurentja e njohër e për puzën.